Panairi Librit Tirana 2014 ka çelur këtë të mërkurë edicionin e 17. Panairi do të qëndrojë çelur deri në 16 nëntor 2014. Kryetari i Shoqatës së Botuesve Petrit Ymeri e ka konsideruar si një kontribut të njerëzve që merren me letrat shqipe këtë panair, ku ka gjetur edhe mbështetjen e Institutit Italian të Kulturës dhe Ambasadës Amerikane. Ndërsa kryetari i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë Myzafer Korkuti është shprehur se këtë vit vijnë edhe titur librash nga kjo akademi, ku ka veçuar kontributin për libra që do të shoqërojnë 200 vjetorin e Deradës dhe festën kombëtare të shlirimit të Shqipërisë. Ky panair, që po hapet sot, zhvillohet në shenjën e dy jubileve të mëdhenj të këtij viti, 70 vjetorit të shlirimit të vendit dhe 200 vjetorit të lindjes së poetit të madh Jeronim de Rada. Ditë të panairit do të jenë ditë veprimtarisht të ndryshme, paraqitje botime shkencore për rëndësinë e ngjarjes epokale të çlirimit të vendit dhe për librërsimin shkencor të figurës dhe veprës se një kolosit kulturës dhe të lëfësis komtare si që është Derada. Panairi Librit në Tiranë dedikohet poetit të mathar bresh Jeronin de Rada me rastin e 200 vjetorit të një përfaqësuesi të denjë të rilindjes në letërsinë kombëtare. Për de Radën ka dhënë një kontribut Instituti Italian i Kulturës me ardhin e studiuesve arbëresh dhe studimeve të veçanta në këtë panair. Ka qenë gjithmonë konstante vëmendja ambasadës dhe Institutit Italian të Kulturës përsa i përket nispave mbi botën arbëreshe të promovuar në Shqipëri. Për këtë fakt për rolin që ka luajtur arbëreshe si në rilindjen italiane, ashtu dhe në atë shqiptare. Në panairin e 17 të librit do të marrin pjesë rreth 100 shtëpi botuese, vendase e të huaja, institucionet e arsimit të lartë dhe organizata të tjera.